Arbori bën bashk Bora Zemanin dhe Vin Velin, çfarë po ndodh mes tyre? Moderatoria e dashur për publikun shqiptar Bora Zemani dhe ish partneri i saj DJ Vin Veli janë bërë sërish bashk dhe shkak për këtë është bërë i biri i tyre Arbori. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ditën e sotme, i vogli tyre ka patur festën e abetares duke mbyllur me sukses klasën e tij të parë. Këtë moment kaq të rëndësishëm në jetën e tyre e ka bërë publike Bora, ku vjet re që në festën e Arborit janë shumë familjarë të tjerë. Sa shpejt u rrite o Arbor, por çdo gjë të re tënden mendoj, kjo është dita më e bukur e jetës. Dhe sot e mendova të paktën për gjysmën e festës që arrita të shqetësohesha se në fillim çdo gjë ishte turbull dhe lotët më emocionuan dhe më bën akoma më të bukur dhe krenar për ty. Sa krenar që jemi për ty, i vogli im. I madh sa bota, të dua pa fund, me zipres ditët e tjera, më të bukura të jetës që mi dhuron vetëm ti, ka shkruar Bora Zemani krahas fotove të publikuara.